الله أني كسير القلب مسلوب الجنان، سمعت الرب يدعوني بحبه، أيا عبدي تصبر بالجنان. جنان الخلد لا تعطى جزافا، فأين فعال مشتاق الكيان؟ لأني مسلم أهوى الثريا، وأفني كل جهدي في هواها. إذا ما قلت يا الله أني كسير القلب مسلوب الجنان، سمعت الرب قوني بحبه، أيا عبدي تصبر بالجنان. وأصنع زورقي وأشد عزمي، وأجمع همتي فخرا وتيها، زماني عامر عملا وشغلا، وتلك سجيتي. الله سبحانه وتعالى memirsir dhe begatit e ti, në dita të shenjt, në muaj të shenjt, afron dhurata për robët e ti. Pra, ne gjithashtu jemi në prag të këti muaj që Allahu subhanahu wa ta'ala ka pregatit dhurata të mëdha për ata të cilët tentojnë dhe dëshirojnë që të shfrytëzojnë këta ditë dhe që ta përfitojnë të mirat dhe dhuratat e Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe vllai i dashur musliman, se nuk ke për të arritë dashurinë e Allahu subhanahu wa ta'ala vetëm nëpërmes veprave të cilët Allahu subhanahu wa ta'ala na i preferoi që të kapuri dhe na i mësoi pejgamberi sallallahu. يا الله أني كسير القلب مسلوب الجنان، سمعت الرب يدعوني بحبه، أيا عبدي تصبر بالجنان. دجاش كثوت بين أميري صلى الله عليه وسلم قد افعلوا الخير دهركم وتعرضوا لنفحات رحمة الله. طاب بروني tan jetën e ju të mirë. Ta gjithashtu prapozon paraqit në vetën pran dhuratave të mëshirës Allahus më ta. Pasaj të për nga meri sallasem, fa inne lillahi në fahatin min rahmetihi yusibu biha men yasha'u min ibad. Kasi Allah ko pasko ka ka qaste të veçanta që i paraqet dhurata për ata që cilët dojnë të marim pjesë në këta dhurata. Pra gjithashtu ne jemi në keq muaj që Allahus më tala ne ja ka thru dhurat për ata të cilët dojnë që të përfitojnë këtë muaj. Kja është muaj i Shaban që e transmeton Aisha radiallahu ta'ala anha, ku këtë hadith e ka nxerr Imam Bukhariu dhe Muslim. Thot Aisha radiallahu ta'ala anha, thot nuk është pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka agjeru ma shumë një muaj jashtë Ramazanin ma shumë se sa na muaj në Shaban. Imam Ibn Hajar Asqalani Fethul Bari thot kja është hadith dhe hadithet e ngjashme që na sinjalizojnë dhe na bojnë të ditur se për vlerën e muaj Shaban, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka agjeru ndë një muaj jashtë Ramazanit ma shumë se sa muaj në Shaban. Kësir al kalbi mesnub ul gjinani, sematur rabba jeddauni. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdih, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا،
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد والله إذا تندرشم do t'i thojmë disa fjalë rreth vlerës e muajit Shaban, duke pas parasysh se xheneti Allahu subhanahu wa taala është i shtrenjtë. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala në shumë ajete të Kuranit Kerimit kur flet për banorët e xhenetit tregon se këtë nuk e kanë trashëguar dhe nuk kanë arritur deri në xhenet vetëm se me vepra. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala thon Kuranit Kerim: "Wanudu an tilkumul jannah urithtumuha bima kuntum ta'malun." Pra banorët e xhenetit thirrën nga ana e Allahut, nga ana e melekëve dhe thojnë: "Ju lumt se ju e trashëguat xhenetin e Allahut me vepër." Po ashtu Allahu subhanahu wa ta'ala, shumë ajete në Kur'anin Kerim kur flet për banorët e xhenetit dhe tregon dhe u thuat atinve: "Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun." Hani dhe pini, dëfronu, përjetoni të mirat në xhenetin e Allahut për ata të cilën e keni vepruar këtë dunjë. Pa për këtë arsye, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, momentet e fundit kur ndashin prej kësaj dunjaje, qajshin, nuk qajshin për të mirat e kësaj dunjaje dhe nuk qajshin që lakmojshin të jetojnë më shumë këtë dunjë, por qajshin për ditat e nxehta për shkak se u ndashin prej atinve për t'i agjëruar ata, nga se e dishin se në përmes këtinve ditave apo mes në përmes agjerimit të këtire ditave të famshme arrishtin xhenetin e Allahut, i arrishtin begatit dhe të mirët e Allahut subhanu wa ta'ala. Për këtë arsie, ata kishin vullnet të lartë, ata dishin dhe ditën që ta shfridzojnë këtë dunja. Amr ibn Abdulaziz i transmetohet i cili ka thonë: "Tha lakmoj vetja ime që t'jem veli, tha u bona në këtë dunja. Pasi që u bona veli i Medinës, tha lakmoj dhe kish në dëshirë që të bona khalife. Tha dhe nefsit i u plëcu dhe kjo dëshirë, tha u bona dhe khalife. Tha pasi që u bona khalife, tha nefsi shiqoj dhe pa dhe deshti që të lakmon edhe diqë më të lartë. Tha nuk gjeti vepër, nuk gjeti vend më të lartë se sa xheneti Allahu subhanahu wa taala. Tha për këtë arsye, Omer ibn Abdulaziz i veproj deri për të arrit xhenetin Allahu subhanahu wa taala. Pra vlezër të ndershëm, Allahu subhanahu wa taala me mirësit dhe begatit e ti, në dita të shenjtë, në muaj të shenjtë, afron dhurata për robët e ti. Pra ne gjithashtu jeni në prag të këtij muaji që Allahu subhanahu wa taala ka përgatitur dhurata të mëdha për ata të cilët tentojnë dhe dëshirojnë që të shfrytëzojnë këtë ditë dhe që ta përfitojnë të mirat dhe dhuratat e Allahu subhanahu wa taala. Dhe vllai i dashur musliman, se nuk ke për të arritur dashurinë e Allahu subhanahu wa taala vetëm nëpërmes veprave të cilët Allahu subhanahu wa taala na i preferoi që të kapumi dhe na i mësoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye, një hadith që e transmeton Imam Buhariu, këtë hadith e kanë zer e Buhureira, na tregon Allahu subhanahu wa taala në këtë hadith për shkak se është hadithul qudsi, dhe thot Allahu subhanahu wa taala: "Nuk ka vepër që më ka ofruar më shumë robi im sesa kur i ka kri obligimet që Allahu subhanahu wa taala e ka bën farz." Pra obligimet janë veprat, farzet që të afrojnë më shumë te Allahu subhanahu wa taala. E pastaj tha Allahu subhanahu wa taala: "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbah." Thamir po, robi i cili e ka njoft Allahu subhanahu wa taala dhe a njoftu me begatit dhe të mirat dhe dhurata që Allahu i ka pregatit për robët e ti, tha nuk mjafton vetëm obligim, mirë po a i kërkon edhe veprat të preferuar që janë nafile dhe nuk janë obligime, tha i vepron ato, tha Allahu, deri sa ta arrin dashurin tim. Pra nëse arrin dashurin time, i ka disa dhurat. Në këtë hadith për nga meri sallallahu alajhi wasallam që të regon, tha nëse arrin dashurin tim edhe e du ata,
Tha do t'jem shqiqimi ati kur shqiqon, do t'jem dëgjimi ati kur dëgjon, do t'jem dora ati kur përshëndet dhe kur ec. E pastaj tha Allahu, tha çka të mpyt, çka të kërkon prej meje, do t'ja jap, çka nëse kërkon dhe mbroj që do t'a mbroj. Pra këto janë të mirat e Allahu, para ata që lakmojnë dhe arrin dashurinë Allahu së përnëtarë. Pra valë ne, në përmes këti muj, nëse njoftohemi me vlerën e këti muj, a kena mundësi, inshallah, me arrit gjithashtu dashurinë Allahu së përnëtarë, që në përmes kësaj të arrim dhe gjennetin Allahu, ashtu si që ka premtu Allahu për ata të cilët veproj. Pra për nga meri sallallahu alaihi wasallam, me një hadith që e kanë transmitu Imam Tabarani Muajjemul Kebir, e Sheikh Albani, për këtë hadith se ka thonë hadithi është i mirë. Dhe gjë që ka thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, thot if alul khajra dehrakum, wa të arradu li nefahati rahmetillah. Tha veproni, tan jetën e ju të mirë. Tha gjithashtu, prapozon, paracit në vetën, pran dhuratave të mëshirës Allahu subhanahu wa ta'ala. Pasaj tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, fa inna lillahi nafahatin min rahmetihi yusibu biha men yasha'u min ibad. Nga se Allah, ko pas ko, kë ka qaste të veçanta, që i paracet dhurata për ata që cilët dojnë të marim pjesë në këta dhurata. Pra gjithashtu, ne jemi në këtë muaj që Allah subhanahu wa ta'ala na ja ka afru dhurat për ata të cilët dojnë që të përfitojnë këtë muaj. Kja është muaj Shaaban, që e transmiton Aisha radiallahu ta'ala anha, ku këtë hadith e ka nxerr Imam Bukhariu dhe Muslim. Thot Aisha radiallahu ta'ala anha, thot nuk është pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka agjeru ma shumë një muaj jashtë Ramazanit, ma shumë se sa na muaj në Shaaban. Imam Ibn Hajar Asqalani në Fethul Bari thot, kja është hadith dhe hadithet e ngjajshme që na sinjalizojnë dhe na bojnë të ditur se për vlerën e muaj Shaaban. Për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka agjeru ndonjë muaj jashtë Ramazanit ma shumë se sa muaj në Shaaban. Gjithashtu Imam Ibn Rajebi thot, wa emma siyamu nabi sallallahu alaihi wasallam min ashhuri sanati fa kana yasumu min Shaaban ma la yasumu fi ghayrihi min ash-shuhur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka agjeru në muajin Shaaban që s'ka agjeru në muaj tjetër. Po ashtu Imam Sanani subul salam thot se kjo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka vequ muajin Shaaban me agjerim në file. Këta hadithë dhe hadithi qëtër që e transmiton Imam Ahmedi, Ebu Daudi, Nesai u Hakimi dhe Sheikh Alboni ka thonë se hadithi është i vërtet, thot pejgamberi, thot Aisha radiallahu ta'ala anha, thot kene ahabbu shuhuri ila Rasulillahi sallallahu isem en jesumehu Shaaban thumme jesilehu bi Ramadan. Ka thonë Aisha radiallahu ta'ala anha, ka thonë muaj më i dashur për agjerim për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ishte muaj Shaaban, e pastaj e lidh te këtë muaj me muajin Ramazan. Për këtë arsye Imam Subki thot ay kana sawmu Shaaban ahabbu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min sawmi ghayrihi min baqiyati ash-shuhur allati kana yatatawwa'u fiha bisiyam. Ka thonë Imam Subki se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam apo muaj Shaaban ishte më i dashur të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të agjëru se sa muaj qert na fil. Po ashtu na transmetohet nga Aisha radiallahu ta'ala anha, si që transmeton Imam Bukhariu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e agjëron të muajin Shaaban komplet. Apo një rivajet qëtën thot që e agjëron të muajin Shaaban shumicën e muaj Shaaban dhe nuk i prishte apo nuk e linte vetëm disa ditë. Për këtë arsye dietar kur e kanë dëgjuar këtë hadith që të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që e transmeton me Imam Buhariun, kanë thonë a thu vallë kjo hadith a kundërshtohet me hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që e ka transmetuar Imam Buhariu dhe Muslimi nga Aisha radhiyallahu ta'ala anha, e cila ka thonë wa ma ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam istekmele siyam e shahrin ila Ramadan. Ka thonë Aisha, nuk e kam pa që i pejgamberi sasem e ka plotësu komplet një muaj që e ka gjëru përveç e Ramazani. Gjithashtu një hadith i ngjajshëm transmetohet nga Ibni Abasi ku e ka nxerr Imam Bukhari Muslimi. Për këtë arsye dietarët kanë dhënë disa komente.
bashkimin e haditheve që Aisha ka thonë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka agjëru muajin Shaban këtë komplet. Në rivajt tjetër thotë se se kam pa pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që e ka kompletuar një muaj me agjërim poshtë Ramazan. Si bashkohen këta hadithe? Dietarët kanë dhënë tre mendime. Mendimi i parë, edhe kjo është mendimi më i vërtet, ashtu siç e ka preferuar dhe Ibn Hajar Asqalani, këtë mendim e ka thonë Abdullah Ibn el-Mubarak, ka thonë Aisha në këtë hadithin e parë. E ka pas për qëllim se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka agjëruar shumicën e muajit Shaban. Për shkak se në gjuhën arabe lejohet thuhet e ka agjëruar tan muajin nëse e ka agjëruar shumicën, sikur një njeri i cili i agjëron shumicën e jetës dhe i thuhet e agjëron ai tan jetën e vet ka agjëruar, edhe pse ai disa ditë i ka prish dhe s'ka agjëruar. Për këtë arsye, kjo është mendimi më i saktë, edhe Ibn al-Hajjaj Asqalani e ka pëlqyer këtë mendim, thot për shkak bashkimit të rivajeteve të ndryshme. Mendimi i dytë ka thonë Qadi Iyad, e ka përmend librin e ati Ikmal al-Muallim, dhe ka thonë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam doni muj e ka plotsu komplet, e ka agjëruar muajin Shaban, e doni muj nuk e ka kompletu komplet muajin Shaban se ka agjëruar. Për këtë arsia Aisha e ka transmituan për atë muaj që e ka agjëru komplet dhe që e ka lidhen me Ramazanin, edhe këtu bashkohet me hadithet që flasin se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam muajin Shaban e ka lidh me muajin Ramazan. E mendimi i tret është që kanë thonë e ka pas për qëllim Aisha se e ka agjëru në fillim, në mes dhe në barim, edhe pse ki mendim nuk është shumë i fort. Me gjitha ta prej hikmetit dhe urcis se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përse nuk e ka agjeru muajin Shaban komplet, ka thonë për çkak se most kuptohet se dhe muajin Shaban është obligim, për ndryshe do ta kishte agjeru kejt muajin Shaban për çkak vlerës së madhe që e ka muajin Shaban. Për këtë arsye Imam Ibn Abdul Berri thot, dietarët e kanë preferu që të ndahet muaj Shaban, do me thonë mos të agjerohet komplet muaj Shaban, e të lidhet me Ramazanin, po të prishet një dit apo di dit, ashtu si që kanë preferu që i namazi fars munda prej sunetit, me të folur, apo me dal prej gjami, apo me lëviz vendin. Për këtë arsije, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e ka agjeru këtë muaj, edhe në këta fshenë shumë urësirë. A thu valë, pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam atë shumë rëndësi i dha muajit Shaban dhe atë shumë e agjëroi dhe atë shumë u kujdes për ta? Ka thonë dietar ka shumë hikmet dhe urtësi. E pari hikmet është ashtu siç na ka recitu apo është na transmetu me një hadith që e ka nxjerr Imam Ahmedi dhe Nesaiu, dhe Sheikh Albani ka thonë se hadithi është i mirë. Çfarë hadith? Është Usame ibn Zeid radhiyallahu anhuma. Thot Usame, ja Rasulallah, të kam pa shumë keqen i kujdeshëm në agjerim në muajin Shaban, sa që s'ke qenë i kujdeshëm për agjerim në muaj qertë. Valë përse, ja Rasulallah? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj Usam ibn Zejdit, dhe Usam ibn Zejdi e përcjelli këtë mesazh siç deshti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam t'ia përcjell këtë umetit të tij, dhe tha: dhake shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Kë është një muaj për çkak se njerëz janë gaflet, nuk e kanë në kujdes, janë njerëz të mërzitshëm dhe nuk kujdesen për muajin Shaban. Tha për këtë arsye tha unë agjëroj. Tha dhaka shahrun yaghfulu an-nas baina Rajab wa Ramadan. Kë është një muaj me famë të madhe të Allahut, për shkak se njerëz janë jo të kujdesshëm në ta. Edhe njeri kur nuk ash i kujdesshëm për një sen, apo në raste të veçanta kur nuk përmendet Allahu subhanahu wa taala, e njëri e përmend Allahu, ka sevapin më të madh. Për këtë arsye ka një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el ibadatu fil harj kal hijratin ilay. Me adhuru Allahu në kokën e sprovë, në momentin e sprovave, fitneve, asht e ka shpërblimin si me bën hijret te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse e ka këtë shpërblim të madh? Për shkak se në momentet e fitneve
përshkak se në momentet e fitneve njerëz janë në gaflet, nuk e kanë në kujdes Allahun subhanetual, epshi i derigon ata, atër havaja nefsi ashi i mbizotron ato, për shket arsije për nga meri sasem ka thonë, ato që cilën ndalën, e kanë në kujtes Allah, ndalën kufit ku Allah i ka cektu, nuk i te i kalojnë ato, ato do të kenë shpërblimin matë matë. Po ashtu për nga meri sasem, me një hadith që e transmiton Imam Bukhariu dhe Muslimi ka thonë, men sallën bërdejni dhe khalën gjenë, a i cili i falë di namazet të ftohta, do t'hinë gjennet. Ka thonë qilët janë këto di namaza, ka thonë namazi sabau dhe namazi i kindis. Valë përse këtë shpërblim të madhë, përshka këse njerëz janë nga flet dhe janë në gjumë, në kohën e namazit të sabau dhe janë në trek dhe në biznis, në kohën e namazit të i kindis. Për këtë arsije, shpërblimin e ka me gjennetin e Allahu subhanu tala. Gjithashtu, hadithet të mëdha, në transmiton nga pejgamberi sasem, si shë një hadith që e transmiton Ibni Hibbani dhe Ibni Khuzejme, dhe Tabarani Ahmedi Sheikh Alboni ka thonë se hadith janë sahihun li gajri, ka thonë pejgamberi sallallahu shem, efshu selam, përshëndetnu, at'imu ta'am, ka thonë ushqeni të varfërit, ushqeni ata që kanë nevoj për ushqim, përshëndetnu njëni me qetrin, edhe gjithashtu fol një fjalë të mira, ka thonë falni namaz note kur njerëzit janë në gjumë, keni me hinë gjennet me selam, keni me hinë kolaj në gjennetin Allah. Po ashtu transmitohet se në gjennet ka dhoma që fshihet brendësira prej jashtë dhe jashtësira prej mbrendë. Qish janë këto dhoma, si ka mundësi me qenë, vetëm Allahu e din. Ka thonë i ka pregadit Allahu subhanahu wa taala, për kanë, ka thonë ato që ushqejnë të varfërit, dhe ato që i përshëndetin, dhe ato që i falen natën, duke qenë njerëz në gjumë. Për këtë arsye, kjo është koha e gaflet. Njerëz kur janë nga flet, dhe ti e vepron një vepër, e ke shpërblimin matë matë. Po ashtu dietarët kanë thonë, pse e ka shpërblimin një treta e pjesës e natës të fundit matë, përshka këse njerëz janë nga flet dhe në gjumë, e ki vetë ngritët e përmenë Allah, shpërblimi është i matë. Gjithashtu ka thonë djetarë, është e preferu me që të falët namaz mes akshomit dhe jacis, përshka këse njerëz janë nga fletë. Gjithashtu ka thonë djetarë, pse shpërblimin e ka aqë madhë me përmenë Allah unë trek, ka thonë përshka këse njerëz janë nga fletë. Pra ja pra, dhe mua i Shaban, njona prej urcinëve ishtë, që për nga meri Allah u t'i dhavë rëndësi të madhe, përshka këse njerëz u kujdeshin për mua i në Recep, pse ishte muaj i haram, ishte muaj i shenjtë, dhe muaj i Ramazan, pse a muaj i shenjtë, mes Rajepit dhe Ramazanit, nuk u kujdesin shumë njerëz, e pejgamberi Allahu t'i dha rëndësi të madhe, që t'jetë shpërblimi dhe i madhë. Pasaj hadithi i Usame ibn Zeidit vazhdon, tha ja Rasullullah, pse po kujdesesh për këtë muaj kaq shumë, pastaj i tha, huwa shahrun, turfau fihi l'a'malu ila rabbil alemin. Tha dhe nga se në këtë muj, tha paraqiten dhe ngriten vepra këte Allahu i botrave, te Zoti i botrave. Pra vllai i dashur musliman, muaj Shaban e ka vlerën të madhë, për shkak se në këtë muaj ngriten vepra të Allahu subhanahu wa taala. Ka thonë djetar, po qka bebo me ato hadithë, që i ka nërë në hadithet të vërtet, që e që ka transmitu Imam Bukhari dhe Muslimi, ka thonë se veprat e ditës ngritën para natës, dhe veprat e natës ngritën para ditës. Gjithashtu hadithet, që i ka thonë për nga meri sasem, ngritën veprat e Allah, ditën e hanë dhe ditën ejtë. Ndëgjo djetartë e Islam që ka thonë bashkimin hadithet, thot Imam Sindi, thot kjoj ka di kuptim. Këto hadithë, bashkimi këti hadithë mund të bashkohen në dy mënirë. Mënira e parë, thot përshka këse Allah i paraqiten veprat e ditës gjatë ditës dhe veprat e natës gjatë natës. Kja është hadithi që i fletë ngritën veprat gjatë ditës para natës. E ditë,
pastaj i paraqiten gjithashtu Allah veprat e robëve të vet, veprat javore, ditën e han dhe ditën e ejte, ndërsa veprat vjetore thangriten muajin Shaban. Kja është bashkimi i hadithe që flasin këtë tematik, dhe kjo një mënirë prej mënirave të bashkimit. Ka thonë Imam Sendi, e mënira e ditë e bashkimit rivajeteve është, ka thonë për shkak se o kuptimin, se veprat e ditës paraqiten të Allah në mënirë detaje. Në mënirë detaje. Kurse në muajnë Shaban, në mënirë të përgjithshme, ose e kundërta. Pra ki muaj, ka vlerën e madhë. Për shkak se ngritën veprat të Allahu subhanahu wa taala, dhe ka thonë pejgamberi Allahu, wa uhib fa uhibbu an yurfa amali wa ana sai. Kam dëshirë që të ngritet vepra ime e unë duke qenë agjërueshëm. Kishte një hikmet prej hikmeteve që pse pejgamberi Allahu subhanahu wa taala gjithashtu u kujdes për këtë muaj, për shkak se ngritën këta vepra të Allahu subhanahu wa taala gjatë këtij muaji. Gjithashtu, prej hikmete dhe urcive, është përgatitje që për Ramazan. Ndëgjo Imam Ibn Rajebi në Lataiful Maarif çka thot? Thot wa qad qila fi sawm Sha'ban ma'nan akhar. Dhe është thonë dhe një kuptim tjetër pse pejgamberi Allahut a kujdes me agjërim këtë muaj kaq shumë. Ka thonë wa huwa enë sijamehu këtë të mërinin ala sijami Ramadan. Ka thonë agjerimi muaj Shaban ashtë një loj ushtrim dhe pregaditje për muajnë Ramazan. Li ella jedhule fi saumi Ramadan ala me shakkatin wa kulfe. Tha që mos ta pret Ramazanin me lodhje dhe vështirësi. Bel jekunu këtë të mërën ala sijam, po aja është pregadit këta muaj duke agjeru, wa atad dhe amsu, wa wajedes bisijami Shaabane kable halawa, deri sa e ka shiju ambëlsirin e këtja i badet. Pra muaj Shaban, të pregadit që ti, tish në Ramazan, i etëshëm për ta shiju adhurimin dhe për ti shfridzu maksimalisht këta dit. Për këtë arsije për nga meri Allah, u kujdeshte për këtë muaj. Ndë gjë vllai dashë musliman, gjithashtu prej vlera të muaj Shaban, që është për të qudi. Agjërimi i një dite të muaj Shaban, e ka vlerën dhe shpërblimin sa të didit mi agjëru në qërtë muaj. Agjërimi në muaj Shaban, e ka shpërblimin sa të didit mi agjëru në qërtë muaj. Kështu e ka thonë Imam Ibn Hajar Asqalani, duke transmitu prej Imam Qurtubiut, duke e kuptu prej një hadithit të vërtet që e ka transmitu Imam Bukhariu dhe Muslimi. Cili është ki hadith? Hadithi i Imran ibn Husejnit radiallahu an. Ndë gjë vllai dashë musliman, çka na rrafen Imran ibn Husejn? Thot Imran ibn Husejni radiallahu an, se një dit prej ditëve, i tha pejgamberi alayhi salatu wa salam, ja parashtroj pyqën e Imran ibn Husejnit dhe i tha, e sumë të min surar i Shaban, a ki agjeru ditën e fund të muaj Shaban? Kale la ja Rasul Allah, thasën e kam agjeru ja Rasul Allah. Kale fe i dha eftar të fe sumë je umej, tha ku ta pasi ta krish Ramazanin, tha agjeroj për atë dit që e kilon didit. Nga ki hadith, e kuptun djetar të hadithit se agjerimi muajnë Shaban e ka vlerën sa mi agjeru didit jashtë muajnë Shaban. E nëse parashtrohet pyqja, si për nga meri Allahu ti thot, e ki agjeru ditën e fundit Shaban, kurse na e dim se dita e fundit Shaban ash e ndalu me agjeru, do të vene detalja pak ma vonë. Vllai dashur musliman, me agjeru një dit muajnë Shaban, i kesh problem sa dit me agjeru jashtë muajnë Shaban. A din more vla qëfar shpëblimi ka me agjeru një dit jashtë muajnë Shaban. Ndë gjë që e transmiton një hadith Imam Tirmidhiu,
Porque el hadith ka thon Sheikh Alboni se hadithi është i mirë. Ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men sama yawman fi sabilillah." Ai cili agjeron një ditë për Allah, ja'alallahu bainahu wa bainan nari khandaqan kama bainas samai wal ard. Tha ai që agjeron një ditë për Allah, Allahu do t'ja bëjë një hendek mes atij dhe zjarmit, ki hendek i madh. Ki hendek i madh thasa prej në tokë dhe në qirë. Në hadith qëtër e transmiton Imam Nesaiu nga Uqbet ibn Amir, për këtë hadith ka thonë Sheikh Alboni hadith jashimir. Ka thonë për nga meri sasem, a i cili agjeron një ditë për Allah, Allahu do të le alargon prej ati gjehenemin sa me hecë në komë 100 vjetë. Apo një rivajet sa me hecë 70 vjetë, kanë thonë djetarët e ka për qëllim shumë shumë larkë, një ditë. E një ditë me agjeru në Shaban, e ki e shpërblimin sa me agjeru di ditë jashtë buaj Shaban. Jo veç kaqë, po për nga meri Allah në ka tragu me një hadith që e ka transmitu Ibni Hibbanin sahihun e ti dhe Imam Tabari, Tabaranin Muajemul Kebir dhe Sheikh Alboni ka thonë se hadithi është hasenun sahih. Edhe pse, kur qemi të në këtë hadith, duhet qemi emanet gjithë dhe të përcelmi, përçka këse këtë hadith, disa djetar të hadithit e kanë konsideru prej haditheve të dopteve. E prej atinve djetarve që i kanë thonë, se hadithi është i dopt, ka thonë Imam Uqaili në librin ati e duafa, Imam Ibejhekiun Shuabul Iman dhe Ibnil El Arabi, e ka konsideru prej hadithëve të dopta me gjitha ta, Sheikh Alboni ka thonë hadithi është i mirë sahih. Cili a kish hadith që i flitet për këta, ka thonë për nga meri sasem, me një hadith që e transmiton Muad ibn Gjebeli, gjithashtu këtë hadith e transmiton dhe Burejra, ka thonë për nga meri sasem, jetë taliullahu ila khalqihi fi lejletin nisfimin e Shaban. Allahu hedh vështrimin e ti ndaj robët e ti, natën e mesme të muaj Shaban, fe jëgëfiru li gjemi e khalqihi, dhe i falë gjithë robët e ti, illa li mushrikin wa mushahin. Tha vetëm dive nuk ja falë. A donë me ditë vlaj dashër musliman, cilët janë këto di robë që nuk falën në këtë natë të ndërshme, kjo natë e ndërshme që Allahu, ishi që në ropë të vetë dhe i falë janë dy. Njani pre atinve aj që i karan shirë kruna zot. Pra vlaj dashër musliman, mos thuj që une nuk jam pre atinve. Une s'ka mundësi me ramen shirkë, për shkak se pe nga mërë të Allahut janë frikë prej shirkut. Pe nga mërë të Allahut janë frikë se po binë shirkë. Jo veçëm kaq po dhe baba i pe nga mërëve të Allahut a frikë se po bënë shirkë dhe ka këtë regu arsijë. Lezoj, shfletoj, hape Kurani Kerimin suratu Ibrahim. Qka thot Ibrahimi a.s. Ibrahimi a.s. ju drejtu me këtë luqë Allahu subhanu wa ta'la i dhe i tha, wa idh kale Ibrahim, Rabbi gjal hadha l-beled amina. Allahu ju drejtu Ibrahimi me luqë Allahu dhe tha o zot, bane këtë vend të sigurt, wa gjnubni wa benije en na'bu del esnam, runa o zot mu dhe fmit e mi pasarsit e mi që ti adhëroj idhujt e të bin në shirë. Pastaj e tragoj Ibrahimi arsijen dhe tha, Rabbi inne hunne adlalne këthira minë nas, o zot i madh, për shkak se në shirë kanë ra shumë njerës, shumë njerës kanë deviju dhe kanë ra në shirë kërru në zot. Pra vllai dashur musliman, kontrolloj vetën tonë. Këta shirke të lloj-llojshme që janë përhap në umet, vallë, ti mos gjendesh mesin e atinve, edhe të vjenë kjo natë. Allahu të mëshiron gjithë. Allahu t'i fal gjithë vetëm ti, të jesh prej mahrumëve që nuk të fal Allahu subhanahu wa taala. Njëri prej selefëve, që e quishin Ibrahim e Tejmi, kur e lexoi këtë ajet çajti dhe tha: Men je menul bela bade Ibrahim. Cili ashtë i sigur të pas Ibrahimit a.s. dhe tha: Fela je menu minel vukuaj fi shirki
illa men huwa jahilun bi. Për ata nuk ka siguri, dikush që s'mundet me ranë shirkë, vetëm ai cili nuk e kupton çka është shirkë, që është jahil ndaj shirkut. Për atë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në hadithe të vërtetë, që i tha umetit të vetë, akhwafu ma akhafu alaikum shirkë, frigën më të madhe e kam për ju shirkun, e kur u pyet për kanë, tha për shkak se si e fajtësia, me bo një vepër me të pa njerëzit, a prej një loj shirkut të mshëft, apo ash prej një shirkut të vogël. Po ash nuk transmiton Ebu Jala në musnedin e ti. Këtë hadith e kanë zer Imam Bukhariu në Debul Mufrat, dhe ka thonë Sheikh Albani se ash hadith i vërtet. Ndë gjovë vlaj dashë musliman, ma kalib një jesar, një shoku pe nga meri casem, bashkë me Ebu Bekrin, shkun të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u përmend me xhlisin e atij shirku. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: "Huwa akhfa alaykum min dabibin naml." Tha shirku, në mesin e juj ash më i mshëft se sa zvarriqjet e bubrecit. Ebu Bekri radhiyallahu an. Ebu Bekri u drejtu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, tha: "Ya Rasulullah, hel i shirku illa en në gjale me Allahi ilahën akha? A nuk është shirkë vetëm se me adhuru dhe një zotë tjetër posë Allah? Qka u përgjith për nga meri Allah që e kuptoj sa kësis shirkun? Për nga meri Allah tha thekulet ke umu ke ja e babekër. Tha nanat hum tja e babekër. Ketë fjale për dorin arapt kur që ditën me një fjale. Kur që ditën me diçka e përdorin këta. Tha e shirku, e khuafiku min debimi nëmel. Tha joja e babakër, po shirku ash i mshëft, tha ma i mshëft se sa zvarriqet e bubretit kuthet. Pas ta i pe nga meri sa asem i tha, ja e babakër, a tregoj për një vepër, nëse e ban triherë në ditë, tha Allahu do të mbron dhe do të pastron prej shirkut të madh dhe të vogël. Tha në poja Rasul Allah, në rëfe dhe në trego, tha që do ditë tri herë me thonë, Allahumme inni e udhu bike en ushrike o en alem, o zotë rumë që të bajnë shirk duke ditur, o staghfiru ke lima alem dhe më falë nëse binë shirk pa diturit. Tha këta thue triherja e babekër, Allahu subhanu wa ta'ala ka me të mbroj për shirkun. Pra, në këtë natë të ndërshme, falen gjithë, vetëm ata që cilët Allahu ti kanë bo shirkë, dhe ata të cilët janë të idhnum me vlezërit e ti. Tha i musliman, a e din se gjelozia, hasedi, mos dashja vllavit tanë, ingrenë shumë të mira në këtë dunjohë. Ingren shumë të mira, a ke harru laj dashë musliman? Se gringje di musliman vendxamin e pejgamberit Allah, e ngriti dhe e boni që ta harroj pejgamberi Allah, cila ishte nata e Lejletul Qadr. Pra laj dashë musliman, ke kujdes për çka këse, në këtë natë të madhë, në këtë muaj të madhë, falen gjithë vetëm ata të cilët janë të idhrum, të idhnum me vlezrit e tyre. Ata të cilët janë të idhnu me vlezret e tjere. Transmeton një hadith Imam Muslimi, Maliki, Imam Malik në Muwatta dhe Imam Bukhari Edebul Mufrat. Dhe i Bejhakiu në Adab që ka thonën për nga meri sasem. Këtë hadith e transmeton Ebu Rejr. Ka thonë për nga meri sasem, tuftahu edhwabul gjenneti jaumel ithnejni o jaumel khamis. Hapën dirë të gjennetit, ditën e han dhe ditën e ejte. Fe ju gëtharu li kulli abdin la ju shriku bile a i sheja. Dhe falë gjithë dënjoni që Allahut nuk i banë shirkë, illa rajulen kene bejnehu e bejne e khihi shahna. Dhe të mjoni cili mes ti dhe vlaut të ti ka mos marveshi. Ash i dhnum, thuat për ata të di, leni dersa të pajton, leni dersa të pajton, leni dersa të pajton. Për këtë arsye vllai dashur musliman, selefët kanë thonë, afdalul a'mali salamatu sudur. Vepra më e mirë është me pas zemrën e pastër.
وسخاوتin nufus, dhe me qenë bujar me nefsin tanë, me nderin tanë, wa nësihatu lil ummeh, dhe mi këshilu umetin, wa bihadha l'khisal, thot belaga me në bëgrek, me këto cilësi, kanë arrit gjennetin e Allahot, kush e ka arrit, wa sejidu l'kauli, fjala ma mirë ashtë, me thonë ta kam bo halal për Allah, fe dhe kanë thonë selef, fe eqil ja abdallah hatta tukal, fal o vla, fal o robi Allahot, që të falësh për Allahot subhanahu wa ta'ala. Pra Allah i dashur musliman, në këtë muaj falën gjithë, përveç ai që ka ranë shirkë, edhe ai që li është i idhnu me vlajnë e vetë, vlajnë dashur musliman, a dhe më tej donë me vazhdu me më qenë i idhnu me vlajnë tanë, apo vlajnë ti nuk ke nevoj që Allah o të falë, apo nuk ke nevoj që Allah o të pranën dhe pretetua, a nuk ke nevoj që Allah o të qiqon me më shirë dhe të falë, që Allah o të qiqon ko paskoë, a ti e ndë vazhdojnë të ishe i idhnu me vlajnë tanë, pra ke kujdes, pastrove pe këtin e veprave, në manirë që ku të vejë në Ramazan i se pa ku të falësh, për çka këse Gjibrili a.s. e ka bo një dua, dhe për nga meri Allahut ka thonë, amin, o Zot pranoj e ka thonë, unë posh dhe u largov prej rahmetit a i cili Ramazan i e zehaj nuk falët, e nuk falët a i cili nuk din me a falë vlavit vetë, lusim Allahun së për natala që të naban prej atinve që falë, gjithashtu në këtë, te më parësi që e nën muajnë Shaban, vlenë të cekët një hadith, i cili ash i ndëgjum shumë të kë muslimant. Këtë hadith e kanë zirë Imam Ahmedi, Ebu Daudi, Tërmidhiu nëse aju dhe Sheikh Alboni ka thonë se hadithi sahih. Cili ash ke hadith? Hadithi i cili thot, idhën tësefe Shaban, felat e sumu hatta jeku në Ramadan. Nëse vjen gjisa Shabanit, mos agjaroni deri dvejnë Ramazan. Për këtë hadith kanë ndryshu mendimet e djetarë, përshkak se disa djetarë të hadithit e kanë konsideru këtë hadith të dopt që nuk veprohet me ta. Djetarë të cilët e kanë konsideru hadithin e dopt këtë hadith që e lartë për menëm, janë Imam Ahmedi, Imam Ibni Mehdiu, Ibni Maini, Ebu Zura, Imam El Ethremi, Ebu Daudi, El Khalili dhe Bejhakiu. Kanë thonë me këtë hadith nuk veprot, për çka këse ki hadith ashtë i dopt. Mirë po disa djetarë, si që përmenën Sheikh Alboni, kanë thonë se hadithi ashtë i vërtet, edhe prej djetarëve që e kanë konsideru hadithin e vërtet, ashtë Imam Tërmidhiu, Ibni Hibani, Imam Hakimi, Imam Tahawiu dhe Ibni Abdulber. Me gjitha ta, kanë thonë djetarë, kanë thonë, kanë ra në ujdi, këta të cilet e kanë konsideru hadithin e vërtet, ka thonë nuk veprohet me këtë hadith për disa shkaqe. Imam Tahawi ka thonë për shkak se kjo hadith është mensukh, është e anulum me hadithet tjera që kanë ardhur si pejgamberi Allahu e ka agjëruar tan muajin Shaban apo shumicën e muajit Shaban. Disa dietar tjerë kanë thonë hadithi nuk është e anulum. Megjithatë, kjo hadith e ndalon ai i cili nuk ka agjëruar gjisën e muaj Shaban, e mas muaj Shaban e agjeron me qëllim që ta pret Ramazanin, dhe me thonë që mos t'i hike dhe një dit e Ramazan. Apo kanë thonë kja dit sinjalizon të kata që janë dopt, edhe tentojnë me agjeru kejt muajnë Shaban, dhe njësa ku dve në fundi Shabani, dopsonë s'kan mundësi me agjeru Ramazanin. Për këtë arsie vlenë për ato në dales, a nuk vlenë për ato që kanë mundësi me agjeru. Gjithashtu, është një hadith dhe ki hadithi është i vërtet, hadithi që e transmiton Ebu Hurejra radiallahu anhu, ka thonë për nga meri sallasem, la jetë kaddemen në hadukum Ramadhan e bisaumi jaumin e u jaumen, illa enjeku në rajullun, ke në jesu musaume fel jesu më dhalik e ljo. Ka thonë, mos e paraprini Ramazanin, apo mos ta paraprini dë njëri prej jush Ramazanin me një dit, apo dit para Ramazanit, përvec se ai që e ka pas zakon, ai le të agjeron, apo kështu me radhë. Për këtë arsye, dietarë ka thonë, që shkuptohet ke hadith, me hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
që i ka thonë o Imran ibn Husejnit, a ki agjeru ditën e fundit muaj Shaban. Bashkimi këti haditheve kanë thonë, nuk lejohet me agjeru një dit apo dy dit para Ramazanit, përveç se a i cili ka borgj kaza, apo e ka bo premtim nedhër, apo a i cili e ka pas zakon të njetën e ati me agjeru një dit po një dit jo, apo si pas disa djetarve, njoni për atinë Ibn Hajar Askalanit, ka thonë a i cili e ka pas zakon gjdo muaj të gjretit me agjeru në fund, këtin me lejohet. A kurse ato që se kanë pas zakon, një dit apo dy dit para Ramazanit, nuk lejohet me agjeru, do me thonë këtë dit, edhe kështu rumbalëkson dhe përmbledhen hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Neve na ngel me i përmend disa bidate të cilët janë të përhapura në mesin e muslimanëve, duke mendu se janë të preferuar që të veprohen në këtë muaj, a faktikisht nuk ka për to hadithet vërtet. Njona prej atinve që i thojnë nata e beratit. Nata e beratit e kanë për qëllim natën e 15 muaj Shaban, që i thojnë është e preferuar me agjeru apo me falë namaz natë. Kjo nuk ka të bëhet vërtet, për shkak se hadithet gjithë që filasin këtë tematik, përveç ati hadithit që e përmenëm, janë hadithet të rrënjshme. Për këtë arsye kjo është një bidat që e kanë shpikën në vitin 448, e që thot Ebu Muhammed el Maqdisi, njani që ka arën kuts, e kanë qujt Ebu Hamra, dhe ja ka fillu me falë namaz, 100 reqate me ka 10 herë kullu Allahun, apo njësa trojet tona është për shpëndame me 7 herë kullu Allahun, edhe kanë thonë kush i përmbush, dhe me thonë 100 reqate, apo një rivajet 12 reqate, kështu me ratë, ka thonë nuk do t'i ndodhe dhe një musibet në të vetë, apo do t'i pranohet lutja në të natë, apo do t'ja zgjate Allahu jetën e kështu me radhë, kejt këto hadithe janë të rrënjshme, dhe nuk lejohet fare me vepru me to. Gjithashtu prej bidateve, që janë këtë muaj pretendohet dhe mendohet se nata e kadrit tanë 15 në muaj Shaban, kjo nuk është e vërtet, kjo nuk është e vërtet. Gjithashtu prej bidateve që mendohet se në muaj, në mesin e Shabanit muaj, do me thonë që në 15 e muaj Shaban, Allahu i cakton që ka ka mendod gjatë ati viti, nuk ashe vërtet, për kjo ndod natën e Lejletul Qadr, e Lejletul Qadr nuk kanë muaj në Shaban, po ashtë në muaj në Ramazan. Gjithashtu prej, veprave të cilët nuk janë të pëlqyra dhe janë bidat e risin dinin Allah, të pregaditën havëll, apo ushqime dhe që përndan kojshive dhe dashamirve, kjo nuk është prej sunetit për nga merit sa asem, dhe këto vepra nuk preferohen që të veprohen. Vlaj dashër musliman, nëse njani prej jush e ka rendin dhe me thonë, se kjo musan vepër e lik, përshkak se këto vepra janë faktikisht në origin të pëlqieshme, si kërklezimi suratul Jasin, apo namazi natës, apo agjerimi ditës, apo kështu me ratë, na i thojmë për çka këse për nga meri Allahut nuk e ka vequ këtë dit me diçka dhe nuk nga ka rafe. E ti me këtë ve për që i beban është trilim dhe është risin dinin Allahus më në tëna, e kjo të qënë në disa rezik. Reziku i parë është se me këtë ve për në nënkuptohet se ti po i thua Allahut tënë, pasi që Allahus zbriti ajetën e ljohu me ekmel të lekum din e kum sot e kam plëcu dinin Allahut, ti po thua se za plëcu. Për çkak se një vepër e ki shpikën, je duke u afru të Allahu me një vepër që s'ka bazë në Kur'an dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu është kjo tejkalim i normave të Allahu që Allahu i ka zbrit. Për çkak se Allahu në Kur'an i Kerim ka thonë, Allahu i ka kufit e caktum. A i cili tejkalon kufit e Allahu, a zulum qarë. Do me thonë nuk është i dashur të Allahu, subhanu wa ta'ala, po është në hadithet të ngjashme kanon nga pejgamberi sa osem. Gjithashtu me këtë vepër që ti nënkupton njëna prej dive, ose a pejgamberi Allahut nuk e ka ditë këtë vepër, e ti ki arrit me qenë maj zgjut dhe maj ditur se pejgamberi sa osem, edhe kjo është vepër e shëmtum dhe ndalum në Islam, ose me këtë vepër nënkupton se pejgamberi Allahut e ka ditë mirë, po e ka mshe dhe nuk na ka rrafë çdo sen që ka orë pejgamberi Allahut, edhe kjo është trillim dhe përngjëshëm që i mbeshet për nga merit sallallahu esem. Gjithashtu nëse lejohet të risin dinin Allahut diçka, atër e i lejohet qdo kuj që me bon drishime dinin Allahut, kështu që
Përfundimi është ndarja umetit dhe mos bashkimi kurse Allahun Kurani Kerim ka thonë Wala te kunu ke ledhine te farraku wa khtelefu min badi ma gjahum ulbejinat Ka thonë dhe mos u bani prej atinve që undan dhe u përçan dhe undajten Se përshkak se ato do të kenë dënim të dhemshëm Gjithashtu a i cili miret me kësisoj sendet e cilet nuk kanar në burimet sunetin e pejgamberit Sallallahu alaihi wasallam ai do të angazhohet me diçka që nuk ka argument dhe do t'i hikin shumë sunnete të cilat kanë argument. Për këtë arsye Allahu në Kur'an i Kerim na ka thonë fa imma yatiyannakum minni hudan faman ittaba hudaya fala yadhill wala yashqa. Tha nëse ju arrin udhëzimi im, Tha i cili e përcel e ndjek udhëzimin tim, dhe me thonë Kurani Kerimin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, fala yadhillu wala yashqa, nuk do ta humb rrugën asnjëherë dhe nuk do të jetë prej të dështuarve. Po ashtu Allahu në Kurani Kerim ka thonë, ja ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Ka thonë ju njerëz, ju ka ardhur këshill prej anës Allahut dhe shërim për gjoksat e juaj wa huden udhzim wa rahme gjithashtu ju ka ardhë dhe mëshir për besimtar kul bi fadlillahi wa bi rahmetihi fe bi dhalike fel jefrahu hua khairun mimma jegma'un thuaj pra me mirësit e Allahu subhanu ta'ala me këtë din që Allahu i ka bergatu wa bi rahmeti dhe me mëshirën e Allahu Le të gëzohen më shumë dhe është më mirë për to se sa mas asaj të cilet ato lakmojmë Lusim Allahun subhanu wa ta'ala që qena prej atinve që e pasojnë rrugën e sunnetit për nga meri sasem Dhe në band të mund shumë që ne të ujitim ata që e kena mbjell në muajnë Recep në këtë muaj Në manirë që ti kormi të mirat në muajnë Ramazan Lusim Allahun subhanu wa ta'ala që qemi prej atinve që e shfrytëzojmë këtë muaj dhe e presmi muajin e shenjtë të Ramazanit të falur dhe të jetë Allahu i kënaqur me gjithë neve dhe lusim Allahun subhanu wa ta'ala prej këtyre fjalëve që i thamë të kem dobi ne së pari dhe gjithë ata të cilët e ndëgjojnë dhe i mundsojnë që ndëgjojnë dhe gjithashtu të i shëndrojnë këto fjalë në vepra dhe lusim Allahun subhanu wa ta'ala që të na ban prej falemendëruesve për begatit e një pasnjashme që Allahu na i sell dhe lusim Allahun subhanu wa ta'ala që çdo sen që ka qenë prej meje dhe çdo gabim që cilin ka ndonë në këtë ligjerat, lusim Allahun subhanu wa ta'ala që të na falë dhe lusim Allahun që të na shton diturin, të na hatron ata të cilin e kemi harru dhe lusim Allahun subhanu wa ta'ala që ai të jetë i kënaqur dhe të na runë sinqeritetin dhe të kormi të mira që i mbjellmi në këtë dunja në ahiret. Dhe lusim Allahun subhanahu wa taala gjithë ata të cilët se ne kanë mrin këtë ditë, të cilët i kanë kalu prej këtij muaji, inshallah Allahu ja zgjat jetën që ti përjetojnë dhe muaj qer, muajin Ramazan e shenjtë, muajin e mëshirës dhe faljes, muajin e lirimit prej zjarmit, e lusim Allahun subhanahu wa taala që të na zgjat jetën në mirësi, të përjetojmë dhe muaj qer dhe muaj Shabana qer, të cilët na vijnë, e gjithashtu Do me thonë para se të ndami që atroj ata të cilet kanë kaza, mos të presin në Ramazanin, pa e la kaza në tire. Sa të kenë mundësi që të agjerojnë këtë ditë, dhe e risa Allahu subhanu atërt i qetë i knaqër me gjithë neme, wa kulu kauli hadha, wa staghfirullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, wa kulu gjemian, staghfiruk wa atubu i lejkë, وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك كما قلت يا الله أني كسير القلب مسلوب الجنان سمعت الرب يدعوني بحبه هيا عبدي تصبر بالجنان